në rujen. Gjithat i kemi me pagis, po komuna ne ka dhënë këtë shëtar, venin e ka caktu, 3 dit e kemi. Kemi edhe me materialet e cilat i punojmë, kemi qërapa që punojmë pundore me produkte leshi, kemi e lika, po normal se na do të përbli njerë materialin e mulle, mi punuje, mi pregaditani për trege. Tash jenë ngrit pak qmimet. Jam të punu për moshën 12 vjeqare, veshje trenicës. Si po kalani, si pjo shkojnë punët, apo lodheni? Mirë, faleminderit. Mirë, mu lodhë ka pak, po punojmë ka pak. Jo? A mund nga tregoni qëfar veshje keni këto? Na jemi këtu në këtë panajer, i cili thirët panajer tradicional, punojmë pundore, të cilat i punojmë në gradë vetë, edhe i pregaditëm i shesëm në për panajire. Që këj panajir është vetë, na kemi bo vetë financim. Dhe me thonë, paguim të volinën, paguim taksi, paguim rojen, gjithat i kemi me pagis, po komuna ne ka dhënë këtë shëtar, venin e ka caktu, 3 dit e kemi. A ka ndo një panajir që ju financon komuna? Po, kemi edhe panajire që na financon komuna, po që to nuk e kemi, se nuk është këj panajir, po panajire të ndryshme mojmë na, manë vetë vendosja, mojnë komuna, mojnë na panajire të ndryshme. A është e vështirë me organizu panajire? Po, është e vështirë se është po ka shumë kërkesa me mojtë panajire, edhe kush e përfiton në thrasin edhe vim, me qëto sene, qëto gjona që i punojmë në gratë pundore, të gjitha që ka këtu i kemi pundore. Qëfar veshje keni këto kryesisht? Kemi veshje komtare të cilat i punojnë a vetë, kemi edhe me pundore që i punojnë vetë, kemi edhe me materialet të cilat i punojnë, kemi qërapa që punojnë pundore me produkte leshi, kemi e lika, gjithë shka që ka të kërkohet, kemi shputa për fmi, gjithë sendi, kemi bijuteria të cilat i punojnë a vetë me pundore, qanta, lojlojt, që ka i punojnë vetë pundore, që to i qesim në për panajire. Edhe për ata thiret panajer, joni që i cili është, do thonë, në e këthen atë kohën e vjetër të cilat i kemi këthyna me pundore, me traditën tonë shqiptare që kemi, edhe për ata e kohem në panajer me traditë shqiptare. A kanë interesim qytetarët për panajer? Kanë interesim shumë, kanë interesim, se thashë edhe më herët, këtë punë ndore dojnë shumë, qytetarët e dojnë edhe kemi punë, kemi, nuk kjo është për mua në ku. Cila prej veshjeve kërkohet më shumë? Po, në këto veshje të cilat i kemi vëllat për fmi po kërponë, kërkohet veshje drenicës, veshje sjarinës, veshje, kemi të këjtë lojtë veshjeve i kemi. Cila prej tyre kërkohet më shumë? Veshje drenicës, jam vetë për drenicë dhe veshje në punoj më shumë për drenicë. A është e vështirë me i punu këto me dorë? Po normal, se na do të përbli njerë materialin e mulle, mi punuje, mi pregaditani për trege. Bo vaki i bojmë 2-3 tregje, ka tregë që shitëm në mrena dite, ka tregë që do të mi bojtë, se nuk është edhe bashkë e letë kje punë e dorës. Po bile kemi pare në halal. A janë gjëtë shmime të shtrejta të materialeve që i blini për ti punuar këto veshje? Tash jenë ngrit pak qmime, po na nuk i kemi ngrit në punë që e bojmë, materialet i blimë ma shtrejt, për shambull vunicën, materialet të senet, po na në qmimin e veshje qështë kemi pas pej fillimi qështu e kemi, do më thonë një veshje e fmive 20 euro, 25, qështu shkanë këtu, terin moshën 12 vjeqare, do më thonë prej moshës 1 vjeqare, terin 12 vjeqare është me qatë qmime 25 euro. Dhe me thonë qmime ma i shtrajt është 25 euro. 25 euro dhe i në moshën 12 vjeqare. Për mosha matë mdoja, unë nuk bëjë. Për shambull, kanë kolegët e mija, për mosha matë mdoja, na e bëjmë vetëm të i në moshën 12 vjeqare. E për qërape, sa është qmime? Qërapat, për i fillimi që di që shiten qërapat, gjithë kanë qenë 5 euro, o hypi produkti, o hypi 5 euro e shesim. Punoj, është pundore, ty është bëjë vështirë me punu, se është shumë fije e ullë, po qmimin se kemi lujtë, 5 euro gjithëherë. Ju po thoni që keni organizu panajire në muaj të ndryshëm të vitit, a keni vrejt në një ndryshëm për shamull kur kanë qenë mërgjimtarët, a ka pas ma shumë interesim në panajire? Me të thotë drejten, kur kanë qenë mërgjimtarët, kanë majtë shumë pak panajire. Ata kanë shku e kemi me të ashtë i veç me qytetarët, për shamull të Kosovë, se mërgjimtarët në kanë ikë.
nuk ka pas mundësi se në mojt tjerat aktivitete. Se në kanë mërgjim të artë, ka pas polifista, ka pas festivale, ka pas kjo polifest birra që në këngë të tjerat. Do më thonë, është në zonë veni me organizimet të tjera, e panajirët i kena majtë shumë pak, me gjithë se ata kam pas shumë nevoj për që ta shka ja kemi sëndë. A me ndoni që ju ka dëmtuar ekonomikisht kjo? Pak po, pak në ka dëmtu, se nuk ka pas ven për me majtë në këto aktivitete. Se edhe ato jenë konë me data, me që shfridzojnë aktivitetet, për ata nuk e kanë majtë. Për ndryshe e falendrej komunën e Prishtines për gjithë shka. Për përkrahjen që ne e bënë, për tregun mobil që e kemi anena, këto e kemi panajiren. Jo, është rritë se, të thashtë edhe me herët që është t'ju këthy kje tradita jonë sa ma antike për i dypin senet. Ka interese matë malë. Dhe me thonë, posa qërishë produktin e lishit, jam t'ju punu për moshën 12 vjeqare, veshje trenicës. Dhe me thonë, mëj me përcaktu si kjo. Si që ta që e kemi.